Petite carbone, dipshit! Si vous étiez carbone, vous passez encore quand pays dans merde où je suis. Sarlatan, on est en siège, la sorte! Yemi të lujt! Ku ka fshehtës në Free Fire? Yemi... Ardhë kejt e ki ishëll i sekret edhe kejt këta persona këto që janë të lujt këtë bashkë me mua janë në shift e ki ishëll i që kemi me bona, kemi me gjitë edhe kemi me mytë dhëtë me i qpu, me i eliminu, me akall në jenë kejt shtu që këta kanë se dërin 2.00 dhe më thonë dini që filloj me bete i këto janë të në dëgju se jemi kejt Discord. Ti që po i këshyrë, mos haro me bu like këtë video, nëse kemi mundësi mi bu 2000 like-a. Nuk po interesan, ekspre do botorin like 2000 like-a e bu mi video në tjetër. Një ishull tjetër apo map tjetër, ma interesan. Kështu që komentoni po është nëse kishë po shef edhe një më konë video të ashme. Kërraf qëtës fashe show i shu ekspre do një edhe jep një share, ekspre do një share në për Instagram. Kështu që bëtëja fillon. Let's go, hunting fillon qëtash. Kështu që kam ardhë me a hangur shpirtën. Momentin që e shoh dikane që e sulmoj dhe më thonë ajë dhe më thonë zgudzo më me ikë. Po që thash nuk o morë, shtu që është pak problem do morë omë në koza shpejt edhe garanë qëtu shpesta që nuk më kanë morë omë ta. Okej, ka fillu dhe më thonë hunting. Jemi kërkim në ormës njere. Okej, po më doko që shko është në ormës tëne. GG, e mora është të gënë. Okej, që thash nuk këta dhe më thonë s'kanë drejt me ndru vendin. Apo kuptoni, nëse kanë hime një shpi që të dhe më thonë këto kanë drejt më usilë veç një shpi. Në që ke shpi, zguzdojnë shpi në me ndru e. Oke. Një është kja. Të marë pështë. Oke, dhe më thonë s'pas ka këtu kërgja heq. Oke, garan, ta shtimi në kërkim. Do të sa ma shpejt mi gjithë. Shkoj mi njerë pak që të në kali që. Ha. Ah, shkoj njëri. E zi unë, mos më shepë të kushtë e guri. Zi, me rupë shpi që i ka bojnë vlo. Shkoj edhe kje. Dë më dhonë, dy persona eliminohen direkt. Të qyrim. Nëse kini im. Opa, me rupë shpi. Gjep qëtë që i ka bojnë, gjep qëtë. Qipëzit që i ka bënë? Ju pas ka kohë ka pejla me rëpë shpje. U, shkaj qke. Shtu që jemi kërkim personave të dishuar. O, hyte qke shpje. Dëmë bëllon, nëse jeni në shpi, nëse jeni shemë në katën e dytë, unë për i në katën e parë, ju mëni me drop, mu më shef për atë shpi, sa për kuptane, amon me dalë, gjatë shpis, ma janë, nuk kini drejt. Zi! Nuk ka. Zi! O, që? O, kërë shetë e ditë! O, që? Qëra roka? Eliminohet. Eliminohet, edhe kjo tjetëre. Eliminohet, kanë mejtë e veç edhe 5 persona ku ka fshehtës. Oke. Nuk o, garam, garam njerës, o shështu dikësh. Nuk kem ko. Po jo e mare, kanë mejt edhe 4 persona kanan jam shqip kështu dik. Nuk po levize njerës, nuk po janë i zhjur më neq. Oke, po shkojmë i pak me ndrojmë lokacionën qëtë ka varë këtë. Ka dedit qëtë. Të kjo shpia nuk pat bra. Nuk i di. Të këqyrëm ka lisët, garantë të të lisët jam shqeja që të njërtë. Oh shit, tiktak s'ko më dhe pas me sekunda ko. Kanë metë edhe 4 persona, jam kërkim njërtë 4 personave. Nuk po shosë dhe gjësash kërkane.
Shoh me asa kemi ko. Ok, kemi ko ala njerës. Jemi në kërkim, jemi në kërkim. Pa tjetër do të me eliminu edhe dikane. Nuk jom ka shra kërkane vla qka. Pa një shku mëre këta. Pa sharët. Pa një shku o vla. Moj që të dënë më kam këta. Pas më tuj që më ka kalli u dikush. Ja s'ka në. Aaa, po më doko që atë i një onë e ashtë. Po më doko se përja shrobi ishte i me rëpë shpije. Jo më kërkem. Ala, që tu ka liqeni dhe më kohën dikosh dikosh. Interesant. Po janë mëre këta Allah. Zona është haljene. Momentin që zona e prejk shpijën, keni pështu. Momentin që zona e prejk shpijën e parë, keni pështu e. Durani edhe pak. Të shofim ma da durojnë ala. Apo do eliminohet edhe dikush tjetër. Që të mësat dikush. Kemi kam... A, që e zona? Mo, e stu! Mo, shpijt, mo, shpijt, mo, shpijt. Eliminohet. Kam e të veqa dhe pak, veqa dhe pak. Momentin që zona e prejk, nëse një të më dëgju. Momentin që prejk zona, shpijen, kryesore nalt, keni shpëtu. Muni me shkun pjesën e dy. Mas, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak. 5, 3, 2, 1, 0. Keni shpëtu. Keni shpëtu e, mujtni me dash ta shpi shpis. Për një mshif, keni shpëtu e, hip një nëzip. Ku janë marrë këta? Shire më nëse kam po këta. Kejt nëzipej. Atere, fitusi i kuka fshetës është ky djali këtu me patika. Gjardana me syza shumë interesanta, kështu që urime fitusi të kuka fshetës. Nëse i ka pëlqy video, mos harani me bo like, subscribe, edhe... Kështu, ajde, shihemi edhe në video.